Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 në RTK. Dogana e Hungarisë ka zbuluar brenda një autobusi nga Kosova 23 kg marijuan. Lajmin e ka bërë të ditur dogana e këtij shteti nëpërmjet një postimi në Facebook. Aty thuhet se sasia e këtyre bimve narkotike ishte fshehur brenda disa fazve kinse të mbushur me speca turshi. Në autobusin nga Kosova ndodheshin 2 shofer dhe 24 pasager, për të cilet nuk ka akoma informata nëse janë ndaluar të gjithë apo jo. Ish ambasadori i SBA-s në Kosovë Greg Dellaway ka rishpërndar letrën që kandidati për president Joe Biden ua ka dërguar shqiptaro-amerikanëve që mbështesin atë në zgjedhjet presidenciale, lidhur me vizionin e tij për marrëdhëniet e SBA-s me Shqipërinë dhe Kosovën. Dellaway ka thënë se kjo letër ka kuptim shumë të mirë pasi Biden do të rikthej politikën e baraspeshuar të SBA-s në Ballkan. Në deklaratën e publikuar të shtunën, Joe Biden dhe kandidatja për nën presidente Kamala Harris, ndër të tjera shpohojnë se për administratën e tyre pavarësia Kosovës do të jetë e pakthyeshme. Kosova do të ketë trajtim të barabartë në dialog me Serbinë, gjë që do ta çojë në njohje reciproke, por gjithmonë duke ruajtur integritetin territorial të Kosovës. Ish ambasadori i SBA-s në Kosovë Greg Dellaway ka rishpërndar letrën që kandidati për president Joe Biden ua ka dërguar shqiptaro-amerikanëve që e mbështesin atë në zgjedhjet presidenciale, lidhur me vizionin e tij për marrëdhëniet e SBA-s me Shqipërinë dhe Kosovën. Dellaway ka thonë se kjo letër ka kuptim shumë të mirë, pasi Biden do ta rikthej politikën e baraspeshuar të SBA-s në Ballkan. Deputetja shqiptare që për 3 mandate në Parlamentin e Kroacisë përfaqëson shqiptarët Ermina Lekaj Përlaskaj deklaroi se shteti kroat mbështet liberalizimin e vizave për Kosovën, por se kjo çështje varet nga Bashkimi Evropian. Gjithashtu ajo tha se bizneset kroate nuk e njohin një vend të sigurt. Kosovën për të bërë investime e këtu sipas saj ndikojnë edhe turbulencat politike në vend. Mund të them një gjës që liberalizimi i vizave mbaret nga Bashkimi Evropian, nga Bruxelles. Sa i përket Kroacisë, e di që Kroacia e ka ndërmarë këtë iniciativë. Mirë po, prapë duhet të kthehem nga kjo që edhe Kosova duhet i plotëson disa kushte, disa kapituj të cilat janë dhënë si kusht nga ana Bashkimit Evropian. Turbulencat politike që janë mbrana në Kosovë dhe një pasiguri, dhe mendoj që ku të arrihen këto gjëra që të bëhet një siguri ma e fort këtu në Kosovë, atëre do tjetë edhe interesimi ma i madhë i kroatëve që t'investojnë këtu, edhe pse njëjt është një mangësi se në vitin 2013 është mbyllë oda ekonomike dhe jam duke punuar në drejtim që të rihapet prap oda ekonomike, që bizneset kroate dhe kosovare të kenë një bashkëpunim më të ngushtë dhe të kenë një adresë të caktuar ku do të marrin pjesë dhe ku do të komunikojnë. Që nga 13 marsi, kur edhe u paraqetën 2 rastet e para të infektuarve me virusin korona, numri total i rasteve pozitive me COVID-19 në Kosovë ka shkuar mbi 17.000, nga 80.886 persona të dyshimt. Nga të dhënat e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike të Kosovës nga virusi SARS-CoV-2, janë shëruar 14.746 persona. Mirë po, janë 656 të tjerë të cilët kanë humbur jetën si shkak i infektimit me këtë virus. IKSHPK bën të ditur se në Kosovë janë 1637 raste aktive me më së shumti raste, vazhdon të jetë komuna e Prishtinës. Emeritjen e rasteve me COVID-19 në Kosovë është rritur edhe numri gjobave ndaj qytetarve për mos respektim të ligjit anti-Covid. Brenda 24 orëve të fundit janë shqiptuar 1178 gjoba për mos respektim të masave. Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj ka paralajmëruar shtrëngim masash pas rritjes së numrit të rasteve me COVID-19. Ai tha se këto masa do të jenë në 2 faza ditore duke përfshirë edhe sektorin e gastronomisë. Këto deklarata Zemaj i bëri pas vizitës në burgun e Lipianit, nga ku deklaroi se mbyllja tërësishme është opsioni fundit, andaj të gjithë qytetarët obligohen të respektojnë masat.
Në kuadër të vizitave në për institucione të hënën, Ministri i Shëndetësisë Armen Zemaj vizitoi qendrën korrektuese në Lipjan, ku informua për trajtimin e të burgosurve dhe menaxhimin e situatës me pandemin COVID-19. Nga Lipjani, Zemaj foli për rritjen e numrit të infektuarve me COVID dhe marrjen e masave për menaxhimin e pandemisë. Ai tha se mbyllja totale mbetet opsioni i fundit. Nëse është e nevojshme, unë do të marr masa të kufizuara të mbylljes, qoftë në objekte, lokacione, qytete, lagje, aty ku shohim dhe kemi informacione që përshpërndahet infeksioni. E kini pa që ditëve të fundit kemi mbyllë disa lokalet e cilat kanë qenë të papërgjegjshme, nuk kanë respektu masat, do të shkojmë në mbyllje individuale, pa e lëndue ata të cilat i respektojnë masat. Zemaj bisedoi me disa nga të burgosurat ku tha se vetëm respektim të masave dhe vetëdijem mund të mposhtet lufta me koronavirusin. Situata pandemike këtu ka qenë menaxhueshme, akoma vazhdon të jetë menaxhueshme. Fatmirësisht asnjë nga të burgosurit nuk ka kalu përmes infeksionit apo të qenërit pozitiv me COVID-19. Drejtori shërbimit korrektues në Hatfaqi tha se menaxhimi i pandemisë në Burgje deri më tani ka dhënë rezultate të mira. Fol ty në bashkëpunimi, ne jo vetëm këtu në Lipjan, po po tuajse në tërë Burgjet e Kosovës kemi pas raste minimale. Nga qendra korrektuese në Lipjan u bë thirrje që të respektohen masat, të mbahet maska, distanca dhe higjiena personale. Kryetari i PDK-s Kadri Veseli ka vizituar Mitrovicën ku ka kërkuar mbështetje për bizneset vendore. Ai bëri thirrje qeverisë që të reflektojë dhe bashkëpunojë me opozitën për të miratuar një pako të mirëfillt ekonomike që ndihmon bizneset me grante direkte në përballje me pandeminë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli ka vizituar disa ndërmarrës në komunën e Mitrovicës për të diskutuar për sfidat që kanë bizneset në kohë pandemie dhe mungesën e ndihmës nga qeveria lokale dhe ajo qendrore. Kreu i PDK-s shprehu mirënjohje për ndërmarrësit të cilët me punën, talentin dhe kurajen e tyre sigurojnë dhjetra mira vende pune. Kur sektori privat dhe institucionet bëhen bashk, ka sukses matë madh, vetëm sektori privat dhe prodhimi, si në këtë rast në një kompanija cila është jashtëzakonisht e sukseshme mbi printi këtu në Mitrovicë, mund të jetë ekonomia e Kosovës për para dhe mund të kemi kapacitete matë madh edhe financiare si buxheti i Republikës Kosovës për aqë sa dhe mund të punsojmë vajza e djemë, burra e gra në institucionet për në pak në ndërmarrësin private. Ndërmarrësit thanë se po përballen me sfida të shumta dhe se nuk kanë marrë ndonjë mbështetje konkrete për ballafaqimin me pasojat e pandemisë. Gjatë kësaj vizite Veseli bëri thirrje qeverisë që të reflektojë dhe të bashkëpunojë me opozitën për të miratuar një pakë të mirëfillt ekonomike që i ndihmon bizneset me grante direkte në përballje me pandeminë. E thrasim qeverinë e Republikës Kosovës bashkarisht bashkëpunon me ne si opozitë, mënyrën që t'i dalim drejt për drejt ndihme këtyre ndërmarrësve. Pronarë dhe kompanis thanë se pandemia i ka ndaluar shumë projekte në sektorin e prodhimit, derisa u shprehen optimist se shteti do të ndërmarrë ndonjë hap konkret për t'i ndihmuar. Një pjesë e rrugës Agim Ramadani në Prishtinë sot do të jetë mbyllur për qarkullim të veturave, kjo për shkak të punimeve që po bëhen për asfaltimin e kësaj rruge. Kryetari i Komunës së Prishtinës Shmenda Meti ka njoftuar se rruga do të jetë mbyllur duke filluar nga ora 7:30 deri në orën 18:30. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ju falenderojmë për vëmendjen tuaj. Mirupafshim.